Dhjetra dorëshkrime, shtypshkrime dhe shënime të gjeniu të letrave Shqipe Ismail Kadare do të ruhen këtë jetutje në drejtorinë e përgjithshme të arkivave. Veprimtaria letrare e shkrimtarit shqiptar i cili arriti të lërë gjurmë në panteonin e letërsisë botërore do t'i nënshtrohet restaurimit në drejtorinë e përgjithshme të arkivave, që do të realizoj fillimisht rimëkëmbjen e materialeve për të kaluar më pas në procesin e digitalizimit të tyre. Kanë qenë vetë familjarët e shkrimtarit të madh ata që i kanë dorëzuar dorëshkrimet e krijimtarisë së ngjeshur të Kadares. Vajza e shkrimtarit, Gresa Kadare, u shpreh se nëpërmjet kësaj nisme po plotëson vullnetin e tatit, i cili ka refuzuar shumë arkiva dhe universitete që i janë ofruar, pasi ka dashur që arkiva e tij të strehohet në Shqipëri. Nuk është gjë e lehtë të marrësh një iniciativë të tillë. Ismaili në Paris, para disa viteve, janë afruar plot institucionet të huaja, që ushin franceze, Universiteti Sorbonës, Akademia e Francës, Bibliotekë François Mitterrand. Ata donin të merrnin plotësisht ose pjesërisht një pjesë të arshivave, sigurisht me mendimin e Ismailit. Erdhi dhe një propozim shumë interesant nga Universiteti Princetonit në New York. E shikoja që Ismaili hezitonte, ishte në më dyshje, diçka e pengonte dhe nuk ka dhënë përgjigje të qartë. Unë i thash, po si e ke menduar? Më vonë, në diskutim midis ne të dyve, çfarë do të tamam të bëhet me arkivën tënde? Pse nuk shprehesh? Pse nuk të marrim një vendim? Se arsye të ndryshme humbasin gjëra. Nuk di, thash, duhet të bëj, sepse unë dua që arkivi të kthehet në Shqipëri. Por nuk di cilit institucion t'ia besoj. Dhe kjo ngeli kështu. Ai nuk dha përgjigje të prerë, po unë në mënyrë subliminale vendosa me iniciativën time t'ja plotësoj këtë amanet duke ju bërë juve besimin total. Kodik të Beratit prehen këtu gjithashtu. Më emocionon ideja që dorëshkrimet e Ismailit do janë në shoqëri të mirë, do janë pranë kodikëve të Beratit. E në një farë mënyre, ndoshta eksagjeroj, po në mënyrë subjektive, më duket sikur janë këto kolonat e një tempulli tonë të përbashkët që është trashëgimia kulturore e shqiptarëve. Drejtori i përgjithshëm i arkivave Ardit Bido falenderoi familjen Kadare për vendimin për të depozituar pranë arkivit një fond me materiale të ralla të shkrimtarit. Dokumentet të cilat për ndryshe do të ishin të strukura në senduk që ruhen me më shumë dashuri se sa këtu, por që ruhen me më pak profesionalizëm se sa këtu. Dokumentet të cilat ruhen me nostalgji, por që rimbesin deri diku pastaj të panjohura për publikun dhe për studiuesin. Kështu që është nder dhe kënaqësi dhe një falënderim e veçantë për zonjën Gresa Kadare. Mes materialeve të dorëzuara bëjmë pjesë dorëshkrimet e veprave Darka e Gabuar, Raky Morte u Pam, Jeta, Loja dhe Vdekja e Lul Mazrekut, Stinë e Mërzitshme në Olimp, Hijet, Përbinçi, Mosmarveshja e të tjerë. Po ashtu janë dorëzuar edhe shtypshkrimet e veprave shumë të njohura si Aksidenti, Ftesë në Studio, Ëndërrimet apo Mëngjese në Kafe Rostand. Krahas tyre gjenden edhe bloqet me shënime të hedhura prej Kadares gjatë krijimtarisë, albume me foto të tij familjare, albume nga aktivitete të shumta kulturore si dhe dekreti i shtetësisë së Republikës së Kosovës.